Personifikimi hyjnor i lumit Vjosa, Trashëgimia e mitologjisë shqiptare në artin e shekullit IIPS. Në pasurinë e lashtë të mitologjisë shqiptare, lumi Vjosa ka një rol të veçantë dhe të rëndësishëm. Ky lum është personifikuar në një art të rrallë të shekullit IIPS që është ruajtur në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë, Shqipëri. Kjo figur arti paraqet një ndërthurje të mrekullueshme të natyrës dhe besimeve të lashta të popullit shqiptar. Vjosa, rrjedha e jetës dhe kulturës shqiptare. Lumi Vjosa është një nga burimet natyrore më të rëndësishme të Shqipërisë dhe Ballkanit. Me një gjatësi prej mbi 272 kilometrash, ai rrjedh nga malet e malit të zi dhe ndalon në detin Adriatik në afërsi të qytetit të Vlorës. Për popullin shqiptar, Vjosa është shpëtimtari, burimi i ujit dhe një pjesë e thellë e kulturës dhe historisë së tyre. Personifikimi hyjnor i lumit Vjosa. Personifikimi hyjnor i lumit Vjosa është një gur i veçantë i shekullit IIPS që përfaqëson një ndërthurje të natyrës dhe besimeve të lashta të kulturës shqiptare. Në këtë artifakt, lumi Vjosa është paraqitur si një personazh i qëndrueshëm dhe i fuqishëm, një hyjni i lumit që drejton rrjedhën dhe jetën. Rëndësia e artit të personifikuar të lumit Vjosa. Ky art i rrallë është një dëshmi e pasurisë së mitologjisë shqiptare dhe ndikimit të natyrës në kulturën dhe besimet e lashta. Personifikimi i lumit Vjosa si një hyjni i rrjedhës është një shprehje e respektit dhe admirimit që populli shqiptar ka pasur për këtë burim natyror të jetës. Ai gjithashtu tregon se si populli shqiptar ka kujtuar dhe nderuar burimet natyrore nëpërmjet artit dhe kulturës së tyre. Ruajtja dhe studimi i artit të personifikuar të lumit Vjosa. Ky art i çmuar është ruajtur me kujdes në Muzeun Historik Kombëtar në Tiranë, ku është në shërbim të edukimit dhe kërkimeve të arkeologëve, historianëve dhe të gjithë atyre që janë të interesuar për trashëgimin kulturore të Shqipërisë. Arti i personifikuar i lumit Vjosa është një dëshmi e rëndësishme e lidhjes thelbësore midis njerëzve dhe natyrës në kulturën shqiptare dhe një shembull i thellësisë së mitologjisë së lashtë shqiptare.